Të nderuar të rishikues për shëndeti, uftoj të ndishtë një edicionin informativ në radio televizionin në Adrianet. Besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë sot fesën e tyre më të madhe fetare, ditën e pashkove. Kjo ditë që në një nga ngjarjet më të rëndësishme të besimit kristian, që është ringjallja e krishtit. Mira e mira besimtar ishin mbledhur mes natën e mbrëmshme, pranë kishës së apostull Pavlit dhe shënastit në Durrës, për të pritur zhvillimin e meshës së shenjtë dhe për të dëgjuar lajmin e ringjalljes së shpresës dhe shpëtimit. Besimtarët e krishterë ortodoks në Durrës, ashtu si në gjithë vendin, kanë festuar ditën e shenjtë të Pashkëve, dita më e madhe e kalendarit liturgjik kristian. Mira e mira njerëz ishin mbledhur pranë kishës së apostull Pavlit dhe shënastit në Durrës, duke pritur orën e amshuar të ngjalljes së Krishtit. Dhe ora erdhi. Krishti u ngjall, me të vërtetë u ngjall. Besimtarët morën flakën e shenjtë nga kisha ndërsa kryen edhe ceremoninë e thyrjes së vezëve të Pashkëve. Ngjallja e Krishtit është një nga elementët më themelor të besimit kristian ortodoks. Kryqëzimi i Krishtit në të premten e zezë është shenjë vuajtjeve dhe mundimeve të tij, me kryqin mbi shpinë. Vuajtje dhe mundime, të cilat ai zgjodhi të përjetojë, sepse më shumë se çdo gjë tjetër ai donte shpëtimin e njerëzimit. Dhe ringjallja e Krishtit është pikërisht dëshmia e dashurisë së Krishtit dhe Perëndisë për njerëzimin. Ringjallja është dëshmia se Perëndia nuk do t'i harronte njerëzit. E pikërisht këtu buron si besimi, ashtu edhe gëzimi i veçantë i besimtarëve ortodoks në këtë ditë të madhe të Pashkëve. Me rastin e kësaj fese të madhe, atë Spiro Kostoli, i cili shërben pranë kishës së apostullit Pavlit dhe shënastit në Durrës, ka uruar të gjithë besimtarët që ta kalojnë gëzuar ditën e Pashkëve. Në mesazhin e tij ai uron kremtimin e Pashkëve me një frymë përpjekjeje të ri për të rirë, për një shoqëri, solidariteti dhe përgjegjësie të përbashkët. Me ngjalljen e tij, Krishti e lartësoi përfundimisht dinjitetin e njeriut, të cilin e rrezon padrejtësia, dhuna, gënjeshtra, pasionet, mëkati dhe në përgjithësi e dërmon vdekja. Perëndi njeriu Jesu, me pranimin e vullnetshëm të pësimit dhe duke triumfuar me ngjalljen e tij, poshtë gjithçka që poshtëron dinjitetin njerëzor. Kremtojmë pikërisht këtë triumf që i hapi perspektivë të tërë ndritshme qenies njerëzore. Në këtë të kremte plot dritë, kisha jona këshillon të ndërgjegjësohemi më shumë për dinjitetin që na ka dhënë Perëndia. Motra dhe vëllezër, sot, në ditën e gëzuar të Pashkës, kisha jonë nafton të ndërgjegjësohemi se dinjiteti është kryesisht një çështje e brendshme që lidhet me bërthamën e personalitetit njerëzor. Ngjallja e Krishtit na frymëzon të bëhemi qeliza jetësore të shoqërisë, të cilat përpiqen për dinjitetin e bashkënjerëzve tan dhe të popujve që ju është bërë pa drejtësi. Siguria ngjallësore i fal dinjitetit të çdo të krishteri besimtar, frymëzim, qëndres dhe dinamik të veçantë, dhe për të rinë vetë ndërgjegjshmërinë tonë brenda dritës paskale. Gëzuar dhe për shumë vjet Pashkët, Krishti u ngjall. Të nderuar televizionistë dhe televizioni Adrianeti bashkohet këtij urimi duke u dëshiruar të gjithë besimtarëve të krishterë ortodoks që ta kalojnë sa më gëzuar ditën e Pashkëve. Ndërkohë, me rastin e fesës së madhe të Pashkëve, komuniteti i besimtarëve të krishterë ortodoks në Durrës ka pritur sot urime të shumta, pranë kishës së apostullit Pavlit dhe shënastit, përfaqësuese institucione publike të forcave politike, por edhe të shoqërisë civile, kanë shprehur urimin e tyre për një ditë sa më të gëzuar si për besimtarët, ashtu edhe për të gjithë qytetarët e Durrësit. Besimtarët e krishterë ortodoks kanë vazhduar ritualin e tyre këtë të diel për ditën e madhe të Pashkëve, në kishën e apostull Pavlit dhe shënastit. Të pranishim në këtë festë të madhe përveç qytetarëve, ishin personalitete të pushtetit vendor, deputet të forcave të ndryshme politike dhe përfaqësues të shoqatave të ndryshme, të cilët dhanë urimin e tyre duke uruar të gjithë besimtarët ortodoks për më shumë mirësi dhe begati. I uroj gjithë besimtarëve dursak gëzuar këtë ditë madhe. Vërtet Krishti u ngjall, mbarësi, paqe, harmoni në gjithë familjet e tyre. Në ortodoksi, sezoni i Pashkës fillon ditën e Pashkës dhe përfundon me ardhin e ditës së 40, festën e ngritjes.
Edhe në Tiranë, me rastin e festës së Pashkëve, besimtarët e krishterë ortodoks kanë marrë sot urime të shumta. Drejtues të lartë të institucioneve shtetërore dhe krerë të forcave politike kanë shprehur urimet e tyre në këtë ditë të shënuar. Pranë katedrales në ngjarje e Krishtit, festën e Pashkëve, u ka uruar të gjithë besimtarëve dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Të gjithë vëllezërve dhe motrave ortodoks në Shqipëri, ju uroj nga zemra gëzuar Pashkët. Uroj po kështu që shpresa dhe besimi që rilindin për tank të ditë tagoj në zemrat dhe vatrat e çdo shqiptari dhe shqiptare. Uroj që nesërmja tjetë më e mirë se e sotmja. Uroj që mirësia e Zotit të zbres e të paqtoj shpirtat e shqiptarve e t'ju jap forcë për të përballuar vështirësitë e fatkeqësitë, t'ju jap forcë për të besuar në një të nesërme më të mirë. Gëzuar. Nuk ka mbetur edhe shumë kohë nga fillimi i sezonit turistik dhe plazhi i Durrësit është destinacioni kryesor i qindra mira pushuesve vendas dhe të huaj. Por një nga elementët që gjithnjë ka qenë problem për plazhin dhe pushuesit është pastërtia e Bregdetit. Ndërkohë, për fat të keq, gjasat janë që ky problem të mos gjejë zgjidhje as këtë vit. Pastërtia e Bregdetit në Durrës lë shumë për të dëshiruar. Le të ndjekim vëzhgimin e realizuar. Natyra i ka falur Durrësit potencialet e jashtëzakonshme turistike, të vëna keq në menaxhim. Problemet e mbartura në vite janë po ato, të cilat i prishin edhe imazhin Bregdetit Durrësak, i cili është dhe më i frekuentuari në vend në stinën e nxehtë nga shqiptarët brenda e jashtë kufive. Bregdeti Durrësak është i karakterizuar nga një bukuri plot variacione. Plazhet ranore dhe ato shkëmbore janë të alternuara dhe kushdo mund të zgjell sipas dëshirës. Por ajo që vihet të re fare thjesht është që plazhi i Durrësit lihet pas dore dhe asnjë ndërhyrje nuk është bërë për pastrimin apo sistemimin e tij. Zona ke uraj Dajlanit e njohur ndryshe si Agipi, stacioni i parë ku qytetarët e Durrësit bënin plazh dhe pushonin, sot lë shumë për të dëshiruar. Të gjitha mbetjet e produktit të peshkut që ofrohet në këtë zonë groposet këtu, duke sjellë si pasojë doti të ambientit dhe një rast pak të këndshme për kalimtarët. Koshat për mbledhjen e plerave përgjatë gjithë vijës bregdetare mungojnë, ndërsa një problem jo i vogël janë edhe situata e krijuar nga kanalizimet, të cilat shpërthejnë her pas here duke ndotur bloqet e pallateve. Në Durrës janë zhvilluar sot ndeshjet e Ligës Superiore të Kampionatit Kombëtar të Futbollit për grup moshat e reja. Në dy ndeshjet e luajtura, një është mbytur me fitoren e Shkëndisë së Durrësit dhe tjetra me fitoren e Partizanit. Juftojmë të ndiqni kronikën e përgatitur. Liga Superiore e grup moshave luajti sot javën e 24 të saj. Në Durrës këtë javë pritse ishte Shkëndija e Durrësit, që me dy ekipet e saj për të rinj dhe para të rinj priti ekipet e Partizanit. Fillimisht në fushën e Blerë zbritën ekipet e para të rinjve, ku në mbyllje të këtij takimi skuadra e Shkëndisë së Durrësit, drejtuar nga Ardian Çako, arriti të fitojë 2-1 ndaj Partizanit. Pas këtij rezultati, të dyja skuadrat barazohen me pikë, secila nga 33 pikë, duke ndarë mes tyre vendet 7 dhe 8 në renditjen e përgjithshme të kampionatit të kësaj grupmoshe. Pas këtij takimi, trajnerët e dy skuadrave, Ardian Çako i Shkëndisë së Durrësit dhe Nikolin Çoçlli i Partizanit, dhanë opinionet e tyre për ndeshjen dhe në përgjithësi për kampionatin e kësaj grupmoshe. Mendoj që e vlerësuam ndeshjen, mendoj që ndeshja u bë fair play. Nuk besoj që të dy ekipet do të thonë mendoj që kanë talente. Puna duhet vazhduar normalisht. Kemi kohë akoma për të flasim për qajtësërrije do marri ekipi shkollës me shtrisë Durrësit, aty ku unë bëj pjesë, po punohet sërëzisht. Mendoj që çdo gjë do të tërgojmë kohë se janë akoma dhe deri në 7 ndeshje. A themi që të kapi një vend në të pakën komod për arsye sepse në dje në infrastruktura ku ne po punojmë në qytetin tonë. Duke menduar që janë dy ekipe, si të uta ashtu dhe Shkëndija Durrësit, mendojnë që ballafaqimi bëhet për trampolin më lartë për ekipin e Trive dhe të ekipit parë të utës. Sot u ballafaquam si të barabartë, po thjesht, dhe në shumë të në rasteve e dominuam lojën, dhe ndoshta kjo ishte edhe një sfidë që ne na përballte me një kundërshtar po thotë të barabartë. Mendoam ta fitonim, biles kushtet erdhën. Pjesën e parë tentuam gjithkohës. Me shumë raste, po
sipas mundësive që ne kemi apo lojtarëve që ne kemi në fushë, mendoj që skuadra neglizhojnë sidomos në rezultatin final. Aq më tepër që në këto grup mosha në nivelet e para të rinjve apo të moshave të reja, problemi financimit është shumë i rëndësishëm dhe edhe shumë defekt i madh në përgjithësi. Dhe fundit, si shikon Nikolin Çoçli, Akademinë e Partizanit, a ka element kjo akademi për të furnizuar ekipin e parë? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme që mua më shkon për shtatë, sepse unë jam pjesë e sektorit të rinjë dhe akademisë. Mendoj që ne prurit kemi shumë, në përgjithësi ekipi apo klubi ka prurit mëdha, sepse emri është i madhë. Normalisht fanela është e madhe, historia shumë e madhe dhe prurit pa diskutim. Ne që dojmë në elementet të trenimit, në elementet e terenit apo të infrastrukturës, sepse si që djetë, klubi onë akoma nuk është formuar dhe nuk ka një selin e vetë, si të thuash, nuk ka ambjendet e vetë. Ne nuk e di e dini apo jo, po ne sritemi ke kompleksi Dinamo, është një teren që normalisht është me qira dhe aty në një apsirë prej një ore gjysmë sritemi gati 6 ekipe. Në kohë që kjo nuk e ndimon fare aspektin trenus apo rritin elementit të akademis. Me njerë pas përfundimit të sfidës e para të rinjve në fushë britën të rinjë, ka qënë një sfidë kjo e dominuar nga Partizani i drejtuar nga një emër i njohur i futbolit kryqytetas si Genc Tomori. E gjithë ndeshja u mbyll 3-1 në favor të miqve nga Tirana. Me këtë fitore në Durrës, Partizani forcon pozitat e veta në vënd të tretë në renditje, i shkëputur disa pik nga ndjekse më e afer të klamurtari. Ndërko shkëndje e Durrësit pas kësaj humbje zbret një pozicion në renditje duke zbritur në vënd të tetë. Libri vjen të mbetet miku më i mirë për të gjithë ne dhe me fillimin e stinës së pranverës janë shtuar titujt e rinj, të cilët kanë dalë në qarkullim dhe që tashmë gjenden në stendat e librave të qytetit të Durrësit. Por ajo që bie më shumë në sy është fakti se pjesa dërmuese e tyre janë botime të përshtatjeve në shqip të autorëve të huaj. Librarit e qytetit janë pasuruar kohët e fundit me tituj të rinj librash kryesisht nga letërsia e huaj. Novela ëndër e Arthur Schnitzler, shkrimtar, dramaturg dhe mjek austriak me origjinë hebraike, përshtatur në Shqip nga Afrim Koçi dhe botuar në mars të këtij viti. Ëndra dhe realiteti përshtjellues në këtë telenovel enigmatike e përqendruar në misterit e erosit dhe të kërkimit të kënaqësisë së kulluar. Është kjo historia nga e cila është frymëzuar Stanley Kubrick për filmin e tij të bujshëm Eyes Wide Shut. Romani me syt ulur i shkrimtarit maroken Tahar Ben Jelloun, që vlerësohet si ndër shkrimtarët më të rëndësishëm bashkohorë frankofon, kalorës i Legjionit të Nderit të Francës prej vitit 2008. Ndër vite ka shkruar shumë romane, vëllime me tregime, ese dhe poezi, ku një pjesë e veprave të tij janë vlerësuar me çmime letrare të ndryshme, si dhe përkthyer në 43 gjuhë të ndryshme të botës. Një tjetër botim i ri në librarinë e qytetit është dhe Shtegu i parfumeve i Kristina Kabonit. Është ky një libër i veçantë që flet për aromat, emocionet dhe sensualitetin të sjella me shumë hijeshi dhe magji në këtë roman. Si shpreh dhe vet autorja, ky libër është fryt i fantazisë dhe i lirisë së rrëfimit. Rivënja në punë e uzinës e ferrokromit në Burrel ka krijuar premisa të mira si për zhvillimin ekonomik të zonës, ashtu për zbutjen e nivelit të lartë të papunësisë. E gjithë zona e Matit njihet për nëntokën e saj të pasur me krom dhe pasurimi i tij në vend rrit vlerën e këtij minerali në treg, ndërkohë që shton të ardhurat edhe për ekonominë vendore. Gjatë vizitës së sotme në Burrel të Ministrit të Financave Shkëlqim Cani, inspektoi edhe uzinën e ferrokromit i shoqëruar nga kryebashkiake e Burrelit Adelina Farici, ku njohën më nga afër me perspektivat e zgjerimit të kapacitetit të uzinës. Administratori përgjithshëm i Balfin Group Luan Salia tha se kompania koncensionare po i përmbahet kontratës me qeverinë dhe nisur nga kjo do të zgjerojë investimin në objekt. Kryebashkiakja Farici tha se me zgjerimin e sektorëve prodhues të uzinës ferrokromit do të ketë edhe hapje të vendeve të reja të punës, çka do të sjellë rritjen e mirëqenies në këtë zonë. Patjetër, kjo është një mundësi zhvillimi ekonomik, një mundësi zbutje të papunësisë. Ne jemi këtu që ta ndjekim në vazhdimësi dhe këtu shikohet dhe partneriteti publik-privat,
ku kemi në krah ministrin e financave, fajtësues qeverie, njëkohësisht deputeti jon, që ka lobuar maksimalisht dhe përpiqet të ndihmojë aty ku janë problemet e bashkëpunimit, që t'i lehtësojmë dhe të ecim sa më shpejt të vihen në punë, sa më shpejt të tregojmë se punohet mirë, aq më shumë zgjerohet, aq më shumë vende pune kemi, aq më mirë rritet cilësia e jetesës së banorëve përreth. Aktualisht në uzinën e ferrokromit në Komsi janë të punësuar më shumë se 120 persona, çka do të thotë se rreth 120 familje sigurojnë prej këtij kantieri punësimi të ardhura ekonomike. Pavarësisht përpjekjeve për të përmirësuar marrëdhëniet e komunitetit të Rom me institucionet publike, kohët e fundit në Elbasan vihet re se krejt e kundërta ka ndodhur. Tani ata përballen me vështirësi gjithnjë më të mëdha për të përfituar ndihmën ekonomike, ndonsa ajo është burimi vetëm i të ardhurave për pjesën më të madhe të tyre. 8 prill është dita ndërkombëtare e komunitetit të Rom, në një ditë të tillë sensibilizuese të rritë e komunitetit të Rom dhe egjiptian në Elbasan, të cilët për një vit i kanë krijuar lëvizje në rinore egjiptiane dhe rome, vendosën të përcillin nëpërmjet aktrimit problematikat me cilat hasën sot romët në vend. Në pjesën e skenuar prej tyre evidentoi qartë diskriminimi personave me ngjyrë në vendin ton, përfshi dhe atë çka ndodh në Elbasan, pjesë e fabulës pa diskutim që ishte aktualiteti dhe heqja nga skema ndihmës ekonomike e mbi 200 familjeve për shkak të mosplotësimit të kriterëve të vendosur nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Humbja e të vetmit buri mbi jetese. Në këtë rast ndihmës ekonomike i ka strollatur familjet në fjalë, dyerve të institucioneve lokale e qendrore, të cilat mohojnë të kenë përgjegjësi në pastrimin e skemës ekonomike, duke adresuar këtë kategori të shoqërisë rrugëve të qytetit. Kërkesa kryesore të kësaj shtrese janë për integrimin në jetën social-ekonomike të vendit, mundësit për punësim edhe strehim. Si që dihet që komuniteti egjiptian dhe romë, sidomos romët, kanë një problematikë cila është edhe mos arsimimi i tyre, integrimi në shoqëri, dhe si që dihet arsimimi është një dritare për këto familjarë romë, dhe që janë shumë të rëndësishme, sepse kanë shumë familje të cilat nuk kanë mundësi ndihmë ekonomike, e cila është një problematikë shumë madhe, sepse arsimimi kërkon që këto familjarë të tërheqin fëmijët të tyre nga pamundësia ekonomike. Në ndër të kësaj dite, aktivistët më dinamik përcjellin pikë vështrimin e tyre rreth problemeve që hasin romët dhe se si mund të gjendet një zgjidhje për të integruar ata në shoqëri. Por duhet bërë diçka akoma më tepër për të luftuar diskriminimin që ndodhet në rrënjët e këtij komuniteti, për të përballur me sfidat që ky komunitet po has në të gjithë fushat e jetës së tij, në arsim, në shëndetësi, në punësim etj. Një nga kushtet që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian është edhe përmirësimi i situatës së komunitetit të Rom. Këto shtresa gjithmonë janë lënë në harrisë nga organet kompetente, megjithëse qyteti i Elbasanit ka treguar një rast pozitiv në këtë drejtim, ende nevojitet të bëhet më shumë. Sot një pjesë e mirë e botës së krishterë ka pritur festën e Pashkëve me lutje për më shumë paqe. Pashkët janë kremtuar sot në Ukrainë, në Rusi, në Jeruzalem dhe në mjaft vende të tjera të krishtera, ku do mbizotëronte dëshira për dhënien fund të konflikteve të armatosura. Lutjet për paqe ishin ato që mbizotëruan gjatë festimeve të Pashkëve në mjaft vende të botës të përfshira nga konfliktet armatosura. Të tilla lutje u dëgjuan në Jeruzalem, por më së shumti në Ukrainë dhe Rusi. Presidenti Ukrainës Petro Poroshenko dhe i Rus Vladimir Putin ishin të pranishëm në ceremoninë të organizuara respektivisht në Kiev dhe në Moskë. Me 10 mijëra njerëz ishin të pranishëm në ato ceremoni, duke shtuar edhe më shumë nevojën për thirrjen e paqe dhe harmoni. Si nga Moska, ashtu edhe nga Kievi, kleri ortodoks bëri thirrje për vetëpërmbajtje në këto kohë të vështira, për më tepër besim tek e ardhmja dhe për më tepër përgjegjësi për sigurinë e njerëzve. Edhe drejtuesit e të dy shteteve pranuan se paqja ishte vetmja rrugë drejt prosperitetit. Ndërkohë në terren, si rrallëherë, kjo ishte një ditë me të vërtetë armpushimi mes palëve. Në rajonet lindore të Ukrainës nuk pati shkëmbime zjarri mes forcave qeveritare të Kievit dhe rebelëve separatist pro-rus. Nga ana tjetër, edhe në Jeruzalem, ngjallja e Krishtit u festua me gëzim, por edhe me dhimbjen për një numër komunitetesh kristiane të cilave u rrezikohet jeta në disa vende të lindjes së mesme. Edhe në qytetin e Shenjtë, Pashkët u shoqëruan me lutje që konfliktet në disa vende të rajonit të përfundonin sa më shpejt e të lindin vendin qetësisë dhe prosperitetit.
Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepuri mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë mirupafshim.